Kjo video mundsohet nga Pro Travel Agencies. Shijo jetën. Përshëndetje mish, ja ku rikthehemi përsëri me Vox Popin e sotëm. Tema për ditën e sotme është: ku do e kaloni pushimet, festat e fund vitit? Le të pyesim njerëzit dhe le të marrin përgjigjet e tyre. Ku do e kaloni festat e fund vitit? Frankfurt. Shtëpi. Me kë? Me rrobat e shtëpisë. Do dilni jashtë? Po si do dalim, mos do rrim rreth gjithkohën. Kur do dilni, nga cila ore keni menduar? Deri në 12 me shtëpisë, pas 12 me shoqërinë. Festat e vitit ne shkëlqyer dhe i kalojmë. Ku? Në Çeki. Do ikni jashtë në Çeki? Jashtë Çeki do ikni. Për të mos harruar, tek agjencia Pro Travel do keni edhe ofertat më të mira dhe më të lira për të shkuar jashtë. Faleminderit shumë. Po, këto në shtëpi me familjen tim. Në Tiranë. Po, kombinatri me shtëpi. Shtëpi. Me këtë e kalon. Me vëmin. Aman të lutem jo. Aman të lutem ai që ka. Të lutem. Në shtëpi. Me kë? Me familjarët. Do dilni jashtë? Jashtë brenda. Në Tiranë. Me kë? Me shokët. Me shoqërin? Po. Ku do shkoni? Shohim se keni menduar akoma. S'keni vendosur akoma se ku do shkoni? Jo. Dakor, faleminderit. Ta udhëtoni me pak të tjetrin? Ne di se kam menduar akoma. Me familje apo me shoqërin? Me familjen. Ktu apo do dilni jashtë? Se ti ku doj plakut? Po me familje. Me shoqërin mendoni të dilni? Besojmë pas orës 12. Okej. Okay. Ku mendoni të shkoni? Ja këtu në Tiranë, këtu tjetër. Në shtëpi me familjarët. Në shtëpi nuk do lëvizni? Jo, nuk e besoj. Po shumë mirë kemi ardhur prej pak ditë do ikim, tani festa do i kalojmë jashtë. Ja në çfarë vendi? Greqi. Atje jetojmë. Jetojmë me familje. Keni ardhur vetëm për pushime në Tiranë? Pushimet e Krishtlindjeve edhe do ikim për fund viti do jemi jashtë shtetit. Jo, jo. Viti i ri festohet në shtëpis. Kështu që. Falim. Do të kaloni juve festat e fund vitit? Pun. Je në punë në datë 31? Edhe 1. Nuk mendoni as me familjen në darkë fare? Punë? Në shtëpi. Me familjen apo me shoqërin? Me familjen. Nuk do dilin për të parë fshek zjarët jashtë? Besu se po. Po në dhej tani ishim jashtë shtetit. Në qëfarë vendi ishe? Bruxelles. Për festat e fund vitit tani 31 dhjetorin dhe kaloni brenda apo jashtë? Besoj këtu brenda, si çdo vit, me familje. Me familje? Po, po, pasaj me shëqërin do dalim pak, po. Pas orës o 12? Jo, jo, nuk funksionon kjo të tonë, jo, nuk funksionon. Këtu në Tiranë këtë vit? Nga Italia. Do rini dhe në 31, një? Them se po, do bëjmë dhe vitin e ri këtu. Tek familja ju e besaj? Po, bashkë me familjarët. Ja pra mish të dashur, këto ishin edhe përgjigjet e njerëzve, ky ishte edhe Vox Popi për sot. Falenderojmë sponsorin ton, Pro Travel, agjencin turistike, cili na mundsoi edhe këtë video. Gjithashtu ju rikujtoj që duhet na bëni subscribe në YouTube Gota News. Mos harroni edhe në faqen ton Instagram, në Facebook gotanews.tv. Faleminderit.